Selam aleikum hocam. Aleikum selam. Një ndër videot e juaja ku keni folë për hyrjen në xhenet, një komentues thot, nëse ti hoç shkon në xhenet, un kam i thon Zotit me çun xhenet, s'do me qenë me ti në xhenet. S'ke nevojë me thon Zotit që me çuaj kam me çu vetë ti u kam me çu, sepse unë tuaj ka zën. Na këta njerëzit ngrohtë, njerëzit që edhe gjëra për te kompetencave tona i marrin me inati. E të amam Allah Shqiptar që mundon me i kuptua dhe me i sharu. Gjeneti nuk është as i jemi, as i joti, as i pengamerve Zotit, as i njerëzve të mirë. Gjeneti është i Allah. Në gjenet nuk hi une si emën. Nëse unë pun si kam, ashtu si kërkan Zotit i prej me, unë s'u i me hinë gjenet. As une, as o gjallar të njohër Shqiptar sot, as duke Shqefqeti, as Molla Ekremi, as Molla Feridi, as Molla Muharemi, as Molla Metushi, kush do gjithë kjo gjallarve, as Molla Irfani, plët ha gjallarë që, alhamdulillah, i ka as Molla Ahmeti, Ahmet Kalaja. Plët ha gjallarë që, ka umeti shqiptarë sët, ata nuk mujnë me i në gjenet pëse janë ha gjallarë. As pëse flasin për fenë. Ata kanë me i në gjenet për shkak imanit që e kanë në zemrën e tyre dhe veprave të mira që i bënjetën e tyre. I qenë në vend, i zbatojnë urdat e Zotit, Dhulxhelal, dhe largohen për ndalesave të tij. Ti, nëse se për meje nuk do me hinë xhenet, do ti e largohen vetë vetëm nga një të mirë, që Zotit këtë dyrë të gjithë ka qenë të gjithë. A dhe ka në mësinë se cilit, me hinë xhenet, ati që donë. Andaj tha Muhammedi a.s. Shdo kush mi u e ka me hinë xhenet, veç ati që donë. Xheneti është i hapën për gjithë. Edhe pejt mirave që është që i ka gjeneti është që atje s'ka mëri, s'ka inati, s'ka zili. Ama kjo të regonë se zilija që ti e ki i tash, mëria që i ki ti tash, inati që i ki ti tash, urejtja që ti i ki tash, të largonë. Se për me hinë gjenet, dhe shmeko një pasër. E ti e njëllos shpirtin tanë me kësilloj vesesh dhe më kapesh, që të largojnë ata nga mshira e Zotit edhe të largojnë nga mësie për qenë gjenet. Ti vete si për ndanë. Po, gjenit është i madhë, thatë pasaj të supozojmë se ti se donë x-in, y-lonin. Po, gjenit është i madhë, ti mund është përshku më një hongë, po se shef tjetër. Ama jo, kjo nuk ka lidhje, se ti nuk beson as Zotin, as gjenetin. Po, mundu është me këtë koment, me të regu se kiste ti je besimtar në Zot e në gjenet, po përshka këtë filan hoqës edhe të fistek hoqës, ti se donë me konë të njëti në gjenet me ta, sepse nuk pajtosh me qenë në kërë. As hoqë, as ti, s'ke nevoj mu pajtu me zvete, por edhe ti edhe hoxha ke nevoj mu këthy fej Zotit, Kur'anit, fisnik dhe sunit për nga mejë sallahu alisam, për ta kuptu se qka është detyra jonë dhe Zotit, edhe cila është rruga që na qënë të gjenneti. E pastaj, gjennet ka vend për gjithë, për gjithë. Njerëzit hynë gjennet, kanë qenë një besimtar, idhujtar, kanë bollë lëlloj gabimesh, janë pendu, e kanë përfundu jetën me besim, shkënë gjennet. E desit vazhështë të të folë, tu largu për gjenetit, zorë që ta mëson Zotit ju me përfundu me besim, me veprat mira, me hinë gjenet. Shqy që nëse na pengon tash me këto komente, para ma tjenë në gjenet, këna me kërë rahat për komenteve të uja. O zora, di pse e bona këtë pytje, këtë qështje? Se edhe një gazetar i pa tonë Hoxhës Shefqet Krasniqi, disa herë, nëse ti shkon në gjenet, unë kam i thonë Zotit me shkun në gjenem, zdu me konë me ti. Pa se beson as gjenet, as gjenemi, sepse nuk du të me thonë kështu. Së është mërësi e Shefqeti, doktor Shefqeti e Hengjenet, së është mërësi Bekir Halime e Hengjenet. Mërësi është cilat veprat mi bëhën që me shkun gjenet. Zotin e besem na, nëse besem Zotin, për Zotit e i marim mësimet, për fjarës ti, për libri ti, për nga meri ti, profetit ti. A maj nuk e beson asë këtë. Por e ka për shpekulim, e ka për manipulim me masën, e ka për demagogji. Do thot nëse gjenetit pranon ty me çdo gabimi që i ki, atëherë unë zdu me kona gjenet. Se unë edhe unë jam më i mirë se ti. Kjo është gënjeshtë. Pin alkohol, konsumon drogë, vjedh, keç përdor detyra, rren, mashtron, edhe je më i mirë se të shef jetës, më unësh me kona. Një njeri i cili edukon breza edhe këshillon popullin e vet, edhe edukon ata ka e mirë as mund me kona, askush afër ti nëse si ka këto vlera. Kështu që është thjesht demagogji dhe është manipulim me shikuesit për të treguaj se unë jam aq i mirë sa që nuk pranoj me qenë bashkë me dikën edhe në xhenet, jo më dikon tjetër. Mirpo, ajo që kanë me gjuku për të gjithë është dita e vdekjes. Edhe kena me pa, dhe në ato e pa. Njerëzit si ki që flasin kështu,
kur vdesin me nxe 5 veta që shkojnë te vorrët. Edhe njerëzit që kanë kontribuar për fe dhe për atë me mijë njerëz shkojnë në varrezat e tij për ta përshëndet me përshëndetin e fundit këtë botë dhe të përcjellë ahiret. Edhe alhamdulillah kjo shifat. Hoxhallar zakonisht të gjitha që kanë punuar kanë pas me mijë dhe 10 mijë njerëz që kanë përcjellë ata për te vorrët. Pse e kanë manifestuar dashninë dhe respektin për ta si quhet postmortem pas djegës së tyre. Sepse kalon gjurmë të mëdha në jetën e tyre, gjurmë të mëdha pozitive në jetën e tyre dhe jetën e shoqërisë që kanë jetuar ata. Allahu subhanehu ve te. Amin, Allahu subhanehu ve te.